Lutjen para figurës së Shënënës Terezë po e bën në heshtje. Famulitari i katedrales në Prishtinë, Don Fatmir Koliqi, i u bashkua të enjtën iniciativës së Selisë së Shenjtë në Vatikan me lutjen kundër pandemisë COVID-19. E lutja e tij në këtë ditë është e veçantë. Një lutje është po ashtu edhe për shkencëtarët edhe për mjekët që Zoti t'ju ndihmon të gjejnë sa më shpejt një kurë medicionale që të vihet në ndim mira e mira njerëzve që janë duke vujtur në këto kohë pandemie. I peshkvia në Kosovë ka kërkuar që në këtë lutje t'i bashkohen edhe religionet tjera në vend, si dhe njerëzit vullnet mirë. Kjo lutje në bashkon të gjithve, sepse të gjithë jemi vlezër e motra, e mënyrë të veçantë kur një krize kemi të rbashkët. E kësaj lutje i u përgjigj imami xhamis Bedri Kamberi në kryeqytet. Labinat Maliqi lutjen e bëri për të gjithë personat që po kontribuojnë në këtë situatë. Lutem Zotin e përfuqishëm që t'i shpërblem dhe t'i ruaj nga çdo keqje që këta njerëz dhe familjet e tyre, sepse ne jemi shumë mirënjohës dhe jemi shumë falënderues ndaj tyre, sepse janë kryer një punë jashtëzakonisht të madhe. Përveç lutjeve në këtë ditë, prirësit vetar kërkuan që nga qytetarët të respektohen rregullat e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik.